Kryetari i Bashkisë Shkodër Benet Beci ka qenë pranë biznesit Fason në një takim zhvilluar me firmën italo-shqiptare Italian Pro. Ajo është takuar me administratorin Gabriele De Betiu, ku është njohur me aktivitetin e kësaj kompanie, por u diskutua edhe për lehtësi dhe mbështetjen që Bashkia Shkodër do ofrojë për biznesin. Me Gabrielin sot diskutuam për nevojat që mund të ketë ky aktivitet dhe çfarë mund gjendemi ne si bashki për të. Nga ana tjetër, do doja ta falenderoj shumë për një dhuratë që bëri për Spitalin e Shkodrës, e rreth 200 veshjet për sallën e kirurgjisë, jashtëzakonisht profesionale dhe shumë të domosdoshme për ne. Kështu që ishte një moment i rëndësishëm të ndarjes dhe diskutimi për nevojat, njëkohësisht dhe shpresë mbështetjes të bashkisë për aktivitetin dhe njëkohësisht për të parë mundësi të tjera bashkëpunimi, se në fundit për bashkinë është rëndësishëm punësimi, janë rreth 100-150 punonjës të cilët janë shumë kualifikuara në këto 8 vjet që prodhojnë marka dhe produkte të një niveli dhe cilësie të jashtëzakonisht lart. Italian Pro i ka dhuruar Spitalit të Shkodrës mbi 250 veshje për sallën e kirurgjisë, pajisje të një standardi të lartë që shkojnë për qendrën spitalore të veriut të vendit. Qeveria shqiptare ka në programin e saj ndihmën ndaj sektorit Fason, ndërkohë që Bashkia Shkodër do të jetë në mbështetje të biznesit Fason, që mban edhe numrin e parë për numrin e të punësuarve në këtë sektor në Shkodër.